A më ju ne me shku mu ullqë atje, e ti me spjegu recetën prej pillimit dhe në fund. A më ju? Po, si shë jam asje. Se jo për diçka, po të gjëm dhe me licë këm qef mu ullë, me pini langeni ashtu, qërni bre qëfar në natyre është atje, me najtu në këtu mu përblu me bashkë me Skënderin. Po, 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 Tani më këtë e marinujmë. Kemi kript Himalajeve. Një marinim që bujnë në vetë, dhe më thonë me puder, rozmarin dhe melmesat ndryshme. Hesëm edhe pak shqiper. Kjo është lesh i but, i ka edhe dy pjesë dhe të tëtë. Edhe këtë pjesën kënina këtu, edhe kjo. Kërpusme me kryp Himalaja, me verëzi. Kjo është marinimi junë që e boj me stres të gjëherë. Kome lëmetat ndryshme, edhe përshien tu e delë shumë i mirë. Këtu para prakisht dhe që kemi pregatit pak ma herë të më kjo është të demi glas që në gjithë për eshnave edhe që për gume shkojnë shumë mirë me drajeq në tërku e sali i bën perimet edhe dekorimin e pjotës. Tani më është mishi goti. Sali apë nga bjëndë, Johan? Faleminderit. Tani më recita është goti. Stika më zonë është goti për të shërbyrë. Shpesit të të që pëlqej edhe me sigurit të që pëlqej. Merabalar, shimdi salata më zonë e apëgja, sizin në beraber. Biraz gjik yeşillik, biraz gjik iceberg. Daha sonra patlıcanımızı kullanıyoruz. Beyaz peynirimiz. Parmesan peyniri. Sosumuzu da üzerine gezdiriyoruz. Salatamız servise hazır. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Shefi i restoranit Amazona, Hotel Amazona. Mirë se keni ardhur. Faleminderit shumë. Sot do ju prezantojmë njëri nga specialitetet tona të reja, siç është steak Amazona. Ky mish që sjell edhe më herët është mish i fermentuar në frigoriferin tonë që rrin një kohë të javë. Deri në 3 javë. Deri në 3 javë. Përmbrëma jetë shumë i butë, edhe është shumë i shëshëm, shoqërohet me sosat ndryshme, të më thotë të kemi pula. Salcat jo të shpizë vetë i keni bërë. So vetë, po, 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 gjithat vetë. Perimet janë gjithat festa. Si vjetë, Amazona i bën 20 vjetë, edhe ja urojmë edhe Shef Skënderit, por edhe Ganiut, edhe komplet stafit të Amazonës, ditë lindjen e 20. Shpresojmë që të jemi gjallë edhe 14-ën mja pestu, edhe shpresojmë shumë punë, jo vetëm si vjetë, po dhe në të ardhmen. Shumë faleminderit, ju bëftë mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gëzuar për Amazonën. Gëzuar. Gëzuar.